Kush e zirafi, pse pe lip zirafin? Pe lipi se më ka hik pi shpije. Zirafi o djalë jem. E, mora vesh që te Big Mama po vinë nxënësat, thash nashta ka hik, pi shpije ka ardhë këtu. Po unë edhe s'shof ma mirë. Zirafi, o këtu e jo! Ai ka fluk shpica si kuller. Unë i tham hakaretin than. Qysh më hiki pi shpije? Kur po vjen zirafi te shpija, tha o bab, kujdestar ka të ka thirë. Thash pse të ka thirë o bir? Tha më ka thirë se tha nuk jam e knaq me ti thirre babën tanë. Thash, hajt po vi une, ku shkova aty ve shkolla? E thirra kujdestarkën, tha shka puna me djalit tem zirafin? Tha djali jot i ka 24 njisha, ka dy njisha në landë. Thash pse zirafi ki 24 njisha, tha mi ka vnu për inati. Thash 24 për inati, tha, a që se kanë dy. Tamam, thash ku e ku ka njësh, tha në matematik ka njësh. Thash qysh ziraf njësh matematik, kur lujna karta te shpia, pa digitron i banë hesap krejt, qysh njësh matematik. Tha, bo, po tha, që, që, pa me inati, tha, ti e di që e bëj matematik mirë. Thash mësueses pse e ki vnu njësh matematik? Tha e kom vnu njësh, tha se e çova me njef, kështu s'di me njef. Kush nuk di me njef, deri 50 sagllam njef ke. Tha hajde njef, ja nisi zirafi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, gjandar qik, pop, ket, e përzi me karta. Thash ziraf, atë kom thonë mos luj karta te shpia shumë, se e sheh ki përzi matematikën me karta. Thash tjetër kun ku ka njësh, tha në fizik. Thash fizik, pse fizik njësh? Tha, më ka vet profesori pyetje unë ja kam gjetë përgjigjen më ka thonë njësh. Thash qysh me e gjetë përgjigjen me thonë njësh djalit? Tha, më ka vetën çka rryma elektrike. E ti çka i thave? Thash unë i thash rryma elektrike, o gjini femrore, e cila nuk guxon të preket se Tamam. Thash, mirë pas ka thonë djali, rryma e ka ajën, thonë, do me thonë, gjini femrore, edhe s'ban me prek, po si dush preket ti. Tha ma se veti, prej ka vjen rryma elektrike, e ti çka e tha, e ziraf, tha i thash pi kopshti zoologjik. Thash, pse pi kopshti zoologjik, ziraf, tha pastaj që nalet rryma, a thu o bablok ti, a e nalën ato majmunat rryma, na? Thash, pa nesë në kopshti zoologjik, tamam, e ku tjetër kun, thash shqip, e thash qito shqip, një me prej natë, ja keni mund djali tem njësh. Thash, pse? Thash, po njësh, në shqip, folna te shpia, nuk folna kinezisht. Tha, o ba, po ki nuk vet, a di me fol shqip, po po të vet ke kurulin në i frashni. Kjo thash, se di vet kurulin në i frashni kurulin. Tha, le që se din, mësusja, tha, po, edhe nuk di me lexu. Tha, unë di me lexu, o bab. Tha, si di me lexu, numri i vitit dhe i lindjes dhe i vdekjes në i frashni dukon drasti se ki po. Tha, o bab, unë e pash, thash mos e kalon në i frashni numri i telefonit, nuk e dita që numri. Tamam, ka për veshi, e ka pa zirafin për veshi, te shpia, thash me pantullë shkoshta, mo jo, me spica fluk, me voth, jo. Thash, me mësu te shpia me libër. Tha, nuk mund me mësu se jam gërdit pi librit. Që është me gërdit pi librit? Tha, e kom gjetë një kime në faqe 23. Thash, domla traft, jo rabi, ka për veshi, e ja futa shuplak, thash me mësu, e tu kërlesh, të nervozue, E, bo një huxhum, dhe me më ra me grusht, e ka bazë grushtin, e ka afru 2 cm në katë qirës teme, edhe u nalë, nuk ma futi me grusht, po më ra shkelëm. Thash ziraf, një me më ra e shkelëm, me të hafri bol, thash po pse, grushtin e nale, tha kum një që s'ban, ja këthi babës dorën, për shta ta futa shkelëm. Thash mirja pas ke bon. Edhe hiki, t'ja ka log, erdha këtu me lip. Edhe nëse me mor shkopin me dal me lip, si plak, E mora çiftelinë. A di, a po na kënon një këngë me çifteli? O, e di, be. Unë e po ta kënoj një, po ti s'merr vesh, se ti e mësuve, gang, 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 gang. E kam burra. Afro mikrofonit? Jo, po s'duket për mikrofoni, ha? Ë? Unë e kam zonin beter mikrofonit, ba, mu afru këtu vesh, va qëtë. Hajde. Kur kënesha, e zirafi, po më këtu është qashtë të ka ikë bishpije, kur kënesha dhe kjo ba, vish Kosovën kur për me përmen, pa e marrë vesh, tjetër fjallë asnja. Pa dhe thët, mire fije. Pa të bistrof, shkurtër, a unë jam këngëtari më që më ne. Aha! Aha, ba! Unë të kulla dhe vazhdo të gëllara. Na të dojnë Faleminderit shumë, gjithu shumë. Haxhi, Ha. para se të shkosh, kush ta ka shkruar tekstin e këngës? Jo, teksti i bashkë, unë e kom bo pak version e ri, e kom përzi me Big Mama, me sen. Vazhdo qike e axhës, qashtu veç vazhdo.